për gjithë ju miq besnik të televizionit 21 dhe gjithë ju të cilët në këtë moment po ndiqni emisionin Pastel. Dhe besoj, më besoni që nuk po gaboni as pak që po na ndiqni, meqense ju prezantojmë një përmbajtje shumë interesante, 60 minuta me dy të ftuar shumë të veçantë, secili në sferën e tij, të dy të suksesshëm dhe të dy momentalisht po merren dhe po punojnë intensivisht në fusha të ndryshme. Në pjesën e parë do të flasim me dizajnerin Xhenete Bilalli, ajo e cila njëkohësisht po merret me shumë aktivitete dhe për gjitha këto do të na flasë pikërisht në pjesën e parë, ndërsa pak më vonë në pjesën e dytë do të jemi me Senad Doshlakin, një arkitekt i ri, ai i cili do të na flasë për periudhën e studimeve të arkitekturës, sa ka perspektivë kjo sferë që është mjaft e gjerë në vetën në vendin tonë, sa ofron mundësi për arkitektët e ri e shumë çka në lidhje me arkitekturën, por vetëm pak më vonë, meqense tashmë me ne në studio është Xhenete Bilalli, me të cilën do të zhvillojmë një bisedë shumë të këndshme, një person shumë pozitiv që shpresoj që këtë energji të bukur do ta sjell deri tek të gjithë ju. Xhenete, përshëndetje, mirë se erdhën në emisionin Pastel. Është kënaqësi që ndajmë studion bashkë sot. Përshëndetje, kënaqësia është imja. Një herë të uroj që je rikthyer përsëri. Dhe realisht të them, ndjeva nostalgji derisa filloi emisioni, më kujtohet para 10 viteve. Mendoj se ka 90 vite, ku intervistën e parë e kam bërë me ju dhe me Refitin. Është shumë e vërtetë, është kënaqësi që pas 10 viteve rikthehemi bashkë, mirë po kësaj radhe me shumë suksese, me një bagazh pas vetes, me shumë aktivitete. Atë Xhenete, unë shkurtimisht do të përshkruaj për gjithë ata të cilët nuk të njohin. E përmenda që je një femër e re, një vajzë shumë pozitive, e apasionuar pas modës, i adhuron lulet, gjithë ata të cilët të njohin e dinë që i adhuron shumë lulet. Adhuruese e udhëtimeve. Çfarë tjetër të përmbush ty si person, njëtën e përditshme? Të gjitha këto që i përmende janë pjesë e jetës time që më përmbushin. Pas këtyre është puna ime, përditshmëria, gjithçka që më rrethon, jam njëri që shijoj çdo moment dhe gjithçka që kam afër vetes. Ashtu. Do të ndërlidhemi me pyetjen e parë, do të rikthejmë pak te pasioni yt, që është dhe profesioni me për të cilin je edhe diplomuar si dizajnere, por që kohëve të fundit na ke munguar pak sa sikur e ke lënë anash dizajnin. Më thuaj pse po ndodh kjo, apo ndoshta ke vendosur që të pauzosh pak dhe të merresh me gjëra tjera dhe do na rikthesh ndoshta së shpejti? Po, shumë e vërtetë që profesionin tim e kam lënë pak si anash, mirë po nuk do të thotë që unë nuk merrem me profesionin tim. Ajo që më detyroi të tërhiqem pak sa, të mos jem aktive në krijimtarinë time, është se u punsova. Mm-hmm. dhe realisht jam shumë e lumtur me punën që kam. E gjej veten edhe aty, megjithatë edhe Galeria Nacionale ku punoj unë është vetë arti. Sigurisht një institucion shumë i rëndësishëm i artit në vendin tonë. Dhe jo që i kam hikur shumë profesionit tim, pa tjetër që në zemër më flen ajo për të pasur një atelier modë time, në cila për shumë vite mbeti si një plan në letër, por shpresojmë me ndihmën e Zotit, ndoshta edhe ajo do bëhet me kalimin e kohës. Patjetër, me punë dhe me vullnet, mendoj se gjithçka arrihet. E përmendë punën tënde në Galerinë Nacionale, është një punë e veçantë me të cilën ti merresh, je edukatore dhe merresh kryesisht me fëmijë, realizoni aktivitete të ndryshme. Më thuaj, si e ke gjetur veten në mesin e fëmijëve, në mesin e krijesave më të sinqerta? Më thuaj, si është të punosh fillimisht me këta fëmijë? Të punosh me fëmijë është një kënaqësi shumë e veçantë. E bëj punën me shumë dëshirë, ku aktualisht jam edukatore për në sferë të artit, kuptohet. Ka aktivitete shumë të ndryshme dhe përsëri do them është një ndjenjë e veçantë, edhe ne si popull kemi nisë të fëmijët të nxjerrim jashtë atyre kornizave ditore. Ka numër të madh të fëmijëve që pranojnë ftesat tona, meqense ne publikisht tash, meqense Facebooku është reklama më e mirë, nëpërmjet të Facebookit i paraqesim aktivitetet tona. Mendoj se të jem modeste është një ndër tre objektet më të mira në Maqedoni ku mund fëmijët të mbushen me artë dhe të gjejnë vetë veten dhe gradualisht shkon shumë. Po. Këto aktivitete kryesisht realizoni në hapësirat e galerisë, por jo vetëm, dilni edhe në hapësirat hapura ku vizatoni, jo më larkë se sot keni pas një aktivitet së bashku me kolegen tuaj të cilën e keni zhvilluar në hapësirë të hapur. Po, në hapësirë të hapur, kur është koha e mirë, pse jo, është kënaqësi edhe për fëmijët
të punojnë edhe jashtë. Aktivitetet shkojnë shumë mirë. Përsëri do them, jam shumë e lumtur që kemi nisë të vetëdijsohemi, se Maqedonia paka shumë kur i përmend se një fëmijë donë të vazhdoj artin, sikur ngecemi këtu, sikur nuk do kemi punë ose diçka të tillë, mirë po, arti gjithmonë ka punë dhe mund të them ka edhe para, mirë po nuk kemi ardhashës të artit shumë. Bile tani e kam mundësin të them shumë publikisht se fëmijët, nuk e kam pa tjetër të shprejnë gjithë shka gojarisht ose jepi një fletë dhe lejoje të shprej emocionin. Shumë mirë kur fëmijës i jep diçka pa mos i kritikuar. Një gjë vërtet. Të nxjerrë më të mirën për vetë vetës, ose atë mlefin të vegjël kur jemi, pa gjithër që kemi edhe mlef të nxjerrin gjithë shka në përmjet artit. Pa insistuar që ta shprehin me fjallë. Ajo e vetëdison, arti, kreativiteti e vetëdison njëri unë e bënë. Arti është ajo që i bashkon të gjitha. Një hapësirë tjetër e veçantë të kurimit e fëmijë të jepet edhe fëmijëve me nevojat të veçanta. Më thuaj si është të punosh me këta fëmijë të cilët janë të veçantë në mënyrën e tyre dhe kanë mundësi që të shprehin edhe këtë talent. Si është punosh me ta? Kolege ime, Maja Dimitrova, e cila ka një goxha bagazh të madh në galeri, mendoj që shumë vita aty si edukatore, ajo ka përsi për më shumë fëmijët me nevojat të veçanta, me autizëm. Dhe realisht për mua, hera e parë ishte një emocion shumë i madhë, për arsye se shesë se arti, vërtet, vetëm arti është ai që nuk i dalon njerëzit. Shesë një fëmijë të verë për i cili bën artë, ajo është është një gjë mrekullueshme, pa përshkruar. Dhe puna e tyre shumë shpesh vlerësohet, apo jo, dhe i vendosni si pjesë artistike në hapësirat e galerisë tuaj. Çdo punëtori që bëhet me fëmijë, pas asaj ne bëjmë një ekspozitë të vogël, ku në atë mënyrë u ashtojmë edhe vetë besimin dhe dashurinë ndaj artit. Qoftë edhe një fëmi me nevojat të veçanta ose një fëmi normal, është shumë ndjenje mirë kur dikush beson në krijimtarin tënde dhe e shef pikturën tënde të varur në mur, ajo është mendoj një knatësi shumë e madhe për fëmijën. Po kur jemi tek aktivitetet tjera me të cilat ti po merresh, pak më herët e biseduam që ke marrë pjesë edhe në një serial të fëmijëve, po ashtu si duket ke vendosur të merresh me fëmijë. Në botën e fëmijëve. Në botën e fëmijëve, ku ke bërë kostumografitë e tyre? Tani në Shkup është ka filluar të gjirohen disa epizodat një serialit Lagja e Andit. Aty jam si stiliste e kostimografe. Është një eksperiencë shumë e mirë. Në krye të kësaj është Visare Temi dhe Besford Dullatau, nëse nuk janë gatrojnë bjemi se gjithmonë e bëj këtë. Tani presim të filloj edhe sezona e dytë, epizodat e dreja, drejta janë zhvilluar diku 4 epizoda. Me artistë ndryshëm, nga Kosova, nga Maqedonia, dhe besoj si do bëje bujë të mirë në Maqedonia. Edhe më shpresoj, me qenë se vërtet në vendin tonë jemi të jetur që të kemi një serial të fëmijëve, dhe ja që më në fund po na vjen diçka e re, diçka e bukur, për gjithë më të vegjëlit tanë të cilët kanë nevojë të kenë një serial me të cilin të dedikohem, jo të ndjekim gjatë gjithë ditës vetëm seriale turke, spanjolle, të kenë edhe fëmijët hapësirën e tyre. Po, Gjenete, për gjithë ata të cilët të njohin, e din që ti je një adhuruese e madhe e udhëtimeve. Unë kam darë edhe disa fotografi të bukura, ku ti këtë vit e ke shfrytzuar mjaftë mirë, ta pranojmë, ke udhëtuar në Vjenë, në Republikën Çeke, në Gjermani, ku tjetër dhe më thuaj, si ke kaluar në këto shtete, cila është veçantia e tyre, qëfar ke marrë me vete nga këto vizitat cila ti ke bërë së fundmi? Vërtet është 2019 më nisi me udhëtime. Në janar isha në Gjermani, isha vizitova familjarët e mi, ishte eksperiencë shumë e mirë me qenë se s'kisha qenë në Gjermani. Pas asaj, bishim në, ta që dhe s'me kujtojë se në shumë të edhe më duke të kam qenë. Në Republikën Çeke, shumë disa fotografi, në Vjenë. Në Vjenë, Vjenën e dua shumë, më jep një energji shumë të mirë, dhe si çdo njeri që shkon për vizit, mendon se nuk don të kthehet më,
E veçanta e këtyre Evropa është e bukur, mirë po jo që edhe ne jemi shumë larkë Evropës. E këtu deshat ndalem, ku mendon se jemi ne në krasem me këto vendet zhvilluara, konkretisht te moda, mendon se janë më para se ne, apo edhe ne mendoj se kemi filluar mjaftë mirë të ndjekim trendet, shu që s'kemi ngellë shumë brapa. Ne mendoj se ndjekim më shumë se sa vendet ata evropiane. Ata si kur janë më thjesht, më modest. Më modest, ne jemi pak popull më i kompleksuar. Gjithmonë e kam thënë dhe e them përsërit, ne jemi pre Instagramit, jemi një dim shumë mirë të jemi një kopje. Në për qytetën, në kryeqytet, në Shkup mund të bëjmë dalimin, më pëlqen se çdo kush ndjek stilin e vet. Moda është ajo që ndryshon çdo ditë, dhe jo çdo kush mund të dhe ka mundësi edhe financiare për ta ndjek modën, mirë po stili është ajo që na ndjek gjithë jetën. Qoftë se jemi këtu ose në Evropë ose kudo qoftë, në për qytetet e vogla paksa jemi si shablon, me që nëse unë vinë nga Gostivari e dini, atje janë njerëzit më shablon për arsye zhguzimi, zhguzimi për të pas një detaj ose pak më ndryshe, me njerë bjen në sy, mirë po vërtet Maqedonia mendoj se shumë ndjek modën, ndonjëherë bëjmë edhe gabime shumë të mëdha, prapë them është pjesë e Instagramit, që janë ato kopjet falso që i kemi, me gjitha të dim të ndjekim modën dhe të dukemi bukur. Po, kur jemi të moda gjenete, më thua i sak të vit arite që të ndjekësh Fashion Weekend që mbajt në Shkup, a ishe pjesë e sfilatave, qëfar do të veqoje, kur jemi të moda? Për fat të keq, këtë vit nuk isha, mirë po ndoqja miken ti me Zana Aliun, cilën e kishe në studio, e përgëzoj një vajzë shumë e talentuar, me dizajne pak më ndryshe nga të qeret, një stil shumë të veçantë. Këtë e ndoqja, për fat të keq nuk isha pjesë e kësa jave të modës, me gjitha të ndjekim në përjetët sociale. Dhe vetë me vetë e japim ndonjëherë kritika, ndonjëherë lëvdata. Po, ndoshta dhe frimzime, përveshje, për fustane, kështë të mërat. Gjitha të shumë mirë që dizajni i modës, mendoj, kur studioja unë, kur mbarova para 5 viteve, nuk ishte edhe aqë ndrejtimi zhvilluar. Ishte pak ato që studionim dizajnin e modës dhe që arritëm ta përfundoj. Tani, gogja të rritë fokusohen në modë dhe kjo më bën shumë përshtypje, me tjenë se të bashkuar të gjithë dizajnerët mund të bëjmë diçka shumë të madhe për vendin tonë, nuk duhet të shihemi si konkurent. Këtë e diskutuam edhe me Zanën, realisht është një problematik që qëndron të ne, me qenë se janë shumë pak dizajner shqiptarë, duhet të pranojmë këtë, dhe nuk është se shumë bështetë ndërmjet veti, a ju edhe tha që artistët e vendit tonë nuk është se duan t'jenë bashkëpunuës shumë me dizajnerët e vendit tonë, që kërë shkojnë jashtë kupirit, por nuk i mbështesin dizajnerët e rinë vendit tonë. Ti si e ke parë këtë situatë, sa jenë ndjerë mbështetur, ndoshta nga kolegët e tjerë? Unë kam pasur në fakultet një tim shumë të mirë, që edhe sot e kësaj dite mendoj jemi në kontakt dhe bashkëpunojmë për gjithë shka, ose marrë mendim, ose marrim prej meje. Realisht të them, mua nuk më pëlqenë të vi një dizajner nga Kosova ose nga Shqipëria dhe të jetë më i dashur se sa unë, ose Zana, ose nuk e di kënë ta marrë shembull tani. Përsëri do e them se është çështje e kompleksit, është më mirë të thuash se isha të një dizajner kosovar, sësa nga një i Maqedonisë, sikur nuk jemi shumë mbështetës të njerëzive tanë. Mirë po besoj se ndoshta me kalimin e kohës do vendisohemi edhe ne që të mbështesim njëri tjetrin, meqense vetëm në këtë mënyrë si shoqëri do të ecim përpara duke mbështetur artin jo vetëm të njëri tjetrit, dhe mendoj se kjo do të jetë zgjidhja më e mirë, dhe këtë e tham me Zanën që t'ja lëm kohës ta presim se si do të zhvillohen gjërat në vazhdim. Po kur jemi të rrjetet sociale, unë e di që jesh shumë aktive, gjithë ata të cilët të ndjekin mund të them se në çdo të dytën foto ti ke një lule. Pse janë kaq të rëndësishme lulet në jetën tënde, Gjenete? Dhe sa e di që shumë shpesh merr lule, meqense shohim postimet luleve të ndryshme, çfarë rëndësie kanë në jetën tënde dhe çfarë veçantie lulet në jetën tënde? I dua lulet, kujdesem për lulet dhe sa hyra në emision veçova lulet aty. Thjesht i dua. Nuk mund ta paramendoj
shtëpinë time, nëse nuk, nuk ka në, në, në tavolinën time. Dhe di që merë shumë shpesh lule nga... Marë nga ta për mi të mi, nga miqët, di shumë shpesh kur jam e mërzitur shoqja në ma cilë një buket me lule. Vetëm shoqe? Të ka, ka dikush i veçanë që në cilë lule ajo? Do shtë a fanë, sa talen. Po pse jo, talen. Ka njerës të cilët e pëlqejmë punën tënde dhe kjo është një mënyrë e mirë për të shprehur një simpati ndaj dikujt. Edhe unë duroj lule shumë, duroj, më shumë dhe isha gëzuar dikujt duroj një buket me lule, se sa një durat pak më simbolike. Më pëlqejnë, janë të gjalla, i dua, kujdesem për to, më japin. Një gjë shumë e mirë. Kjo tregon edhe një karakter në vetë që ke, një butësi, edhe pse kështu dukesh femër shumë e guximshme, por kjo tregon që je e brisht në vetë. Në vetë, e vërtetë. Kur jemi te guximi, je po ashtu e guximshme edhe në pamje, sepse unë prej herës së fundit që të kam taku, e di që ke ndryshuar shumë në pamje, i ke prej flokët, e ke ndryshuar ngjyra drastike, domethënë ndryshime drastike, të pëlqejnë kaq shumë ndryshimet, nuk i frigohesh as pak ndryshimeve në pamje. Më pëlqejnë ndryshimet. Dhe kjo, nëse e marrim me psikologji, thonë se ato që shpesh e ndrojnë lukun, kanë frikë të plakën. Do shta është e vërtet, nuk e di. Apo dhe femra që prejnë flokët janë të gatshme për të ndryshuar jetën komplet. Për të ndryshuar, mirë po unë realisht atë shpesh i pres flokët, atë që nuk shofë bëjnë ndryshim tjetër. Më pëlqen të bëjnë ndryshimet e vetvetja, më shumë se 3 muaj nuk mund të shofë veten të jemi njëta, eksperimentoj shumë, sidomos me flokët. Me dhukun e kam gjithmonë të njëjtin stil, të thashë se nuk mund edhe shumë të jemi aktiv për të ndjekur modën për arsye financiare. Ashtu. Po edhe është në pyetje guximi, është kodi i veshjes në punë, duhet më shumë të përshtatemi në rreth. Këtu do të ndërlidhem një kritikë të vogël ku vërtet shoh është një minus shumë i madh që nuk respektohet veshja, kodeksi i veshjes në punë, në rrugë, po edhe në për media, këngëtarë të ndryshëm, stile paksa jo shumë të pranueshme për vendin. Dhe jo shumë shembullore ndoshta për gjeneratat e reja. Unë këtu jam me ty plotësisht. Mundohem të mbaj atë stilin tim. Ajo është. Po ke mbaruar studimet për dizajn, më thuaj, më ndonë diçka tjetër të vazhdosh, ndonjë master, ndonjë plan benjit, përveç pasionit që e dim që e ke shumë shumë të madhë për modën, për dizajnin? Unë mbarova studimet, pastaj mbarova edhe vitin e 4, edhe një vit... Që i bje plus një, po? Magjistër e dizajnit të modës, njerë për njerë mjafton këto janë gjërat rëndësishme për ty. Se puna është shumë e vërtet që të kufizon paksa, mirë po, shpresoj që ndoshta lartë e më lartë. Po, kalojmë pak edhe të jeta private, me qenë së është e pa mundur të mos prekim, po nuk do të prekim në atë. Qfar me ndonë ti, se shumë që po më shikon? Edim që e vajza e profesorit njohur universitar, Mersel Bilali, në thuaj, si është ish vajza një personi kashtë të përpik, të cilin e shumë gjdo dit në përmediumet, një personi cili di shumë në atë se qfar flet, është shumë i fokusuar në punën e ti, sa shpesh merë kritika, se edi që jeni shumë të lidhur, si është relacioni juaj? Kështu, ne jemi dy botat të ndryshme, një politikan dhe një dizajner. Si prindë është shoku më i mirë që e kam. Shpesh kritikojemi për stilin, ku shpesh e rëndi... Qfar të kritikojnë më shumë ti? Më kritikojnë për kilajën time, duhet atë temë këtë publikisht. Dhe erë më kritikojnë, duhet e doptojnë, duhet e bëshë, me pa edhe unë e kritikojnë në atë mënyrë se kur të delë në televizion, babim nuk është shumë që e ndjek modën, dhe gjithmonë më kritikoj... Ti kritikoj për veshjen, nga rëndë. Unë e kritikoj për veshje, është një babaj i mrekullueshëm, asnjëherë nuk ka dashur të më... Dhe asnjëherë në ambient e familjare nuk fut politikën, dhe qartë të themë, është i mrekullueshëm. Ti është jeni e di që jeni shumë të lidur njërë në tjetërën, kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Një lidhje bi dhe baba, që është një lidhje vërtet... Shokë dhe shoqe, më mirë të themë. Është kënaqësi dhe jam shumë krenare që jam bjet. Po, të këthemi edhe njerë të dizajnit, e pyetja e fundit, mund të presim diçka ndoshta në të ardhmen, do një koleksion të ri nga Gjenete? Shpresojmë që po. Njerë jam e fokusuar në punë, pastaj, si që përmenda në serialin,
dhe mos haroj të cek i kam qenë pjesë edhe disa e një se do gaboja, një shfaqje teatrale, e këtë haruam të përmendim. E cila së shpeti do ketë një premier, ku do ju këtoj pa tjetër. Tani për tani janë këto, shpresojmë në të armen, janë të letime, një koleksion. Por që mos talësh, pas dore. Atë njerë ndjeki dhe e dua shumë. Uroj që të realizohet. Edhe ne urojmë shumë shpejt që të jemi pjesë ndonjë koleksioni, apo çfarë do të qofë projekti që ti do e realizosh. Ishte kënaqësi që ndave këto minuta pa kur gjithë shikuesit të emisionit tonë, sepse ne kemi dëshirë që të kemi njerëz inspirues për gjithë ata të rinj që t'ju tregojmë se nuk është e pamundur të ndjekësh ëndrrën tënde krahas gjithçkaje. Domethënë kur e do diçka me punë dhe me vullnet arrije gjithçka, ti je një shembull i tillë. Prandaj të falenderoj shumë që ndave kohë dhe krahas angazhimeve të cilat i ke në përditshmëri. Dhe shpresojmë të takohemi prapë së shpejti, pse jo? Do ishte kënaqësi. Faleminderit, kënaqësia është e imja dhe shihemi për sërish. Faleminderit shumë gjenete. Faleminderit. Atër mish dashur të emisionit Pastel, shpresoj që edhe ju e keni ndjerë këtë dhe e kemi reflektuar deri tek të gjithë ju këtë energji pozitive, këtë bisedë të këndshme me Xhenete Bilalli, një dizajnere e re, mirë po mjaft e fokusuar tashmë edhe në punët tjera, si edukatore në Galeri Nacionale të vendit tonë, po ashtu merret edhe me disa aktivitete tjera të cilat ne i përmendëm. Tani do të shkëputemi për të ndjekur pak minuta marketing dhe rikthehemi sërish me pjesën e dytë të emisionit tonë. Qëndroni me ne dhe me frekuencat e televizionit tonë.